Duke filluar nga dita e hënë, banorët e Tiranës mbetjet në shtëpitë e tyre duhet të ndajnë në dyqesa. Në njërën duhet të hedhin ato që shërbejnë për riciklim, si mbetjet prej plastike, alumini, letra, kartoni, dhe në tjetrën mbetjet e paricikluashme. Kompania publike pastrimit Eko Tirana do të nisë punën dhe kryetari bashkisë Erion Veliaj kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve. Që do të bëjmë vetëm një rrugëtim për të hedhur mbeturinat, por do të ndajmë në dy kosha. Kjo është e vetmja mënyrë moderne që Europa dhe gjithë vendet e civilizuara përdorin për të bërë ndarjen e burimit të mbeturinave, të reduktojnë ndotjen dhe sa më pak që të përfundojnë në landfill. Me asetet dhe punonjësit e kompanisë që do të bëjnë grumbullimin dhe menaxhimin e mbetjeve, kryetari i bashkisë u njoh gjatë një vizite në mjediset e Eko Tiranës në Don Bosco, pamjet e të cilës ju shpërndan medias nga zyra e shtypit e bashkisë. Jo vetëm do të kemi një pastrim modern të rrugëve, jo vetëm do të kemi kosha diferencuar, do të kemi edhe disa njësim mobile me bicikleta, pra edhe transport të tjetë ekologjik, që qytetarët kanë mundësi të shikojnë në nivel kapilar, në çdo rrugicë, në çdo cep, në çdo qoshe, në çdo shesh se si bëhet pastrimi. Fillimisht kompania publike e pastrimit do të nisë punën në zonën brenda Unazës, ndërsa vitin e ardhshëm do të shtrihet edhe në zona të tjera të Tiranës.